i dashur Nikoqir, i pari i Shkupit Shilegov, i nderuar koleg Fatmir, kryetari i Çajirit, Visarganiu, mysafir nderuar, qytetar, media. Jam shumë i lumtur që jam sot këtu bashkë me ju për shënuar fillimin e realizimit të një projekti kaq të dashur për mua dhe shumë të dëshiruar nga qytetarët për dekada të tëra. Për këtë projekt, bashkë edhe me bulevardin Hasan Prishtina, me Petrën, u morëm vesh për 2 minuta dhe me njëherë i siguruam mjetet nga buxheti i shtetit me rebalansin e këtij viti. Akoma më i lumtur jam që po mund t'japim kontributin për ndërtimin e një prrallë të ndryshme për Shkupin sot, të një Shkupi më të mirë për të gjithë ne. Unë isha aktivist i shoqërisë civile kur po thyeja murët ndarëse që po përçanin qytetin tim, si rezultati i çmendurisë monoetnike, monofetare, monokulturore, monopartiake të quajtur Shkupi 2014. Ndërsa sot, si shërptori juaj, po qëndroj pranë jush, duke dhënë kontribut bashkë me Petrën, me Visarin për ndërtimin e urave, bulevardeve, parqeve. Ky është dallimi, i prekshëm dhe i dukshëm, dallimi që po krijon barazi e jo ndasi, që po ndërton ura e jo mure. Zgjedhja jon është mëse e lehtë dhe e qartë. A duam një Shkup për të gjithë, apo duam Shkup për ata dhe për ne? A duam Shkupi të jetë një, apo të jetë i anës së djathtë dhe të majtë të Vardarit? A duam Shkup të zhvillimit, apo Shkup të regresit? Përgjigja gjitha këtyre dilemave ipet me 17 tetor, ndërsa unë jam i bindur që ashtu si po e nisim punën sot bashkë me Petrën, me Visarin, bashkë me të dy do të inaugurojmë edhe këtë lidhje dhe bulevardin Hasan Prishtina në përfundimin e vetë. Ju faleminderit. Drag domaćine, gradonačelnik na Skopje Shilegov, počituan kolega Fatmir, gradonačelnik na Čajir Visarganiu, medijumi, građani. Mnogo sam srećan što sam danas tuka sa vas da ga označime početokot na realizacija na jedan projekt. Toliko drag za mene i mnogo posakuvano našите građani so deceniji. Za ovaj projekt, no i za bulevardot Hasan Prishtina со Петре се договоривме за 2 минути и веднаш ги обезбедивме средствата од државниот буџет со овогодинешниот ребаланс. Уште посреќен сум што можеме да придонесеме за градење на поинаква скопска приказна, подобро Скопје за сите нас. Јас бев граѓански активист кога ги рушев ѕидовите што ми го делеа градот како резултат на моноетничкото, монорелигиозното, монокултурното, монопартиско лудило наречено Скопје 2014 година. Додека денес, како избран од вас за да ви служам, стојам тука заедно со моите колеги и придонесувам, посебно заедно со Петри и со Висар, за изградба на мостови, булевари, паркови и така натаму. Ова е разликата, пријатели. Допирна и видлива разлика. Разлика што придонесува за еднаквост, а не за поделби, која гради мостови, а не ѕидови. Нашиот избор е повеќе од лесен и повеќе од јасен. Дали го сакаме Скопје цело за сите, или пак го сакаме Скопје за нив и за нас? Дали сакаме Скопје да биде едно, или да биде Скопје од десната и левата страна на реката Вардар? Дали сакаме Скопје да се развие, или сакаме да се уназади? Одговорот на сите овие дилеми се дава од нас заеднички на 17 октомври, додека јас сум убеден дека исто како што заедно денеска го започнуваме проектов со Петре, со Висар, заедно и со Петри и со Висар ќе инаугурираме оваа петља и булевардот Хасан Приштина при завршувањето на градежните работи. Ви благодарам многу.